si shkoj intervistimi au, për që ishtë të pyjtë të prokurorit, si kënë me dosë të të tëtë, sot jam paracitë si i dyshuar, për me kryo obligimin ligjor, në basë të një fteshe të prokurorisë speciale domave të posaqme, kom pranu e këshidën ligjore, pra që mos me u përgjish, fare në pyjtje, me këte obligimet e mija, pra kam kryo obligimet ndaj gjukatës, bashkë ligjit për domat e posaqme, obligimet tjera nuk kam, edhe kjo është të tëra që mu imi u thonë sot. Zotë Kryeministër, në basë të deklarata, në basë të pyjtjeve që të në dëshmuar, a keni mund të njëki në dhe një dëshmi, apo dhe një fakt, apo dhe një qështë të tjetër, përveç atyre që jeni përgjith në hapjë? Ju them kështu që tani të janë procedura ligjore, jo për me fshehë diçka prej publikut, por nuk ka një materie, një përmbajtje me që dhe njëm njoftue për çka bëhet fjalë, po me që ligji ma lejon, pra e këshilla ligjore ka qenë që mos me hy në diskutim të përmbajtjes, nëse ka. Më thonë edhe nuk e dini se për çka jeni ftuar si dyshuar për si? Jo, nuk e dim. Kem kërku shpjegimi, po jo, roli im në UÇK e aspektet tjera, po jo diçka konkrete. Zotë Radine, cili ishte ndjenjat kthehesh prapë për streti herë i të ndërtesë? Po tani, shqyqani, une kam të të respektoj gjdo obligim ligjor që më delë në gjdo ko, edhe është për ne më rëndësi, pa ta kërëm një shambull të respektimit ligjit, se në fakt kjo është ligj nacional tani, ashtu. Po ashtu pa deshmi ndërlidhë, pra se ligjë është ne kaptin vete, edhe gjithën time politike do t'i qëndroj beshnik, ato që kam thonë gjdo herë që jemi për dialog pa kushte, pra edhe me një herë, jemi për një marveshje për njoje me Shërbin, tregu për njoje, kuptohet jo formula tjera që janë pa përbalushme për Kosovën. Jemi të qështë politike, zotë Haradina, ju kemi të ndërheqin për atësat dhe të zhvillohen gjërat tani në Kosovë, sepse ju e keni lidhur pak a shumë edhe kandidimin tuaj në zgjedhjet e ardhshme me rrjedhën e këtij procesi. Tani prokuria nuk ka shpreh ose nuk ka paraqitur ndonjë obligim tjetër timin për prokurinë, për gjykatën. Pra këtë obligim sapo e kreva që kisha, arsyeja pse kam dhënë ndërheqje është ka të bëjë shumë me nocionin e shtetit të sovranitetit. Nuk kam dashtë me pru kryetarin e qeverisë shtetin, kryeministin, sot ka ardhe Ramush Haradinaj, këtu. Me që nuk kam obligime, edhe me që shteti kam betë shtetë, edhe nuk është në hetim asë në gjukatë, këthehem, do të këthehem që gjithë tjerë, që gjithë kolekte minë politikë, të ofrohem para qytetarëve, pikërisht me ato opcione, me ato tema që janë interesyni. Zaradinaj, në sëtate për të tika, duhet vjekin qëtë kolekte tjerë, Nuk jap leksionin këtë dhejtim, unë kam bëha ta që e kom lëshu të rëndësishme, kryetari qeverisë, kur del para një hetusi, ka dal qeveria, ka dal shteti, ka dal, janë me rëndësi këto tema me i pasë në kujdes, për këtë arsye, pra për të respektu shtetin, që dhe në menxje kemi kriju, edhe enda është në rrugë e shiver për me u bo, pra i barabajt me gjitha shtetit në arenë ndërkomtare, në KB, në BE, e kam dhe një shambull të respektimit ligjit. Qo dhe këtë shambull të të Haradinaj, do të që do t'ja shambull edhe për të tjerët, apo... Nuk po bëj trashim, ashtë nuk po japë leksione, unë e kam bëhë dhe tyre në time, unë e gjithë herë kam bëhë këta dhe në kalumen, edhe tash edhe gjithë herë dhe t'a bëj, ashtë një herë një do të qështë poshohen në pozita të mos respektimit të ligjit apo institucionet tona nuk të dinxjeri para hetuzve, unë jam qytetar, pra kam ashtë qytetar. E të më dhe njëzë të redinë, sa dhe të pritni që të definohet që është e zgjedhë? Ka një lojzë vërritje në procedurë, asë kushtë të përinë të shumë? Nuk është më atë e me jemja, unë kam kry detyrat e mija, pra unë jam vetëm një kryetar fartije tani, nëse presidentin a thirë në konsulta për datën e zgjedhjeve, ose krye parlamentarin a thirë në konsulta për formulën e shpërbëjes parlamentit, unë jap kontributin tim. Po tani ajo është kompetenca e presidentit, pra dhe shpërbëja e kuvendit. Si do të ndikoj ky proces, shpërbëja e qeverisë në vazhdimin e dialogut? Kjo është një ndërhyrje e madhe për Kosovën, kjo që është dashur me dhënë ndërheqje. Edhe e shoh se shumë njerëz i marrin këto zhvillime fakt me sportivitet, po nuk janë zhvillime këtë thjeshta. Mos harroni këtë, jemi detyruar në momente kur është dashur ndoshta fokusimi me mbajtje në tema tjera,
jam detyru me ndërheqje, jam detyru me shku në zgjedhje, jam detyru me rihap ta quaj ashtu gjendjen e mbrëmshme. Për fat mirë ka stabilitet në Kosovë, për fat mirë është demokraci, pra po ndodhin gjëra në mënyrë demokratike, edhe për fat mirë në Kosovë është respektuar jo vetëm kushtetuta e ligjit, por edhe çdo aspekt tjetër i stabilitetit. Unë besoj që Kosova është e qëndrueshme, fort, ka demokraci, çnosh. Partitë politike garojnë, nëse rasti jam konkret, nëse populli më jep besim, e respektoj atë besim, vazhdoj punën, nëse jo, i uroj sukses atyre që marrin besimin, kushdo qofshin, po Kosova ka me jetë përpara, e thash edhe njëherë, më rëndësishme është tregu vendjoje, jo ato tema tjera që janë papërballueshme. Zotë Radine, në bazë të asaj që kemi dëgjuar sot, pritni që vitin arshëm të ngrihet ndonjë aktakuz kundër jush apo siçka nuk është detyra jame me boksi parashikimesh, unë nuk pres aktakuz, për shkak se e di gjendjen time ligjore, por ata kam thonë se sa i përket statusit tim ligjor mos më zgjidhet kurkush për mua. Po, ndihmën në proceset politike, ndihmën e popullit e kemi shtarmundu. Duhet me qitë prapë në zgjedhje, ka dhe kosto, zgjedhjet kanë kosto, po ka qene pa mujshme me pru kryetarin, imaginone sot, sikur lajmet kishin shku për këto, kryetari qeverisë Kosovës. Unë sot ka marrë Shira Musha Radinaj, pra kjo është dalimi, e kemi rujt shtetin tonë tri, edhe e kemi kryu një presedan, beshajt që i obligon këtë pal tira me në respektu, qofshin në rajon, qofshin bashkin dërkëntare.